koha për një tjetër episod të Ketri ton të dashur dhe të kujdesshëm. Kujdes, Ketri Frikësuar ju sugjeron që të gjithë të vendosni pak krem antidjegje përpara se të shikoni këtë video. Sugjerime për pushimet. Mos haroni pasaportën tuaj. Shikoni mirë pasaportën. Vendoseni pasaportën në një vend të sigurt. Kontrolloni pasaportën sërish. Mos e humbisni pasaportën. Na ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të Frikësuar.